Si ishte në Hotel Park, Ardi? Ç'të të them? Ta shojmë kronikën e mas të flasim? Po, ishte, ishte shumë bukur. Ishte shumë bukur. Ndiqeni. Hapja zyrtare e Hotel Le Parc në Shkup gjatë ditës pasoi me një fest madhështore më vonë gjatë natës në ambientet e jashme të këtij hoteli. Me freskin që vinte nga vardari të ftuarit u mirpritën nga vajza bukuroshe pjesë e stafit të hotelit dhe më pas nga një skenë gjigande ku ishte pozicionuar një orkestër enkas për këtë rast. Dekori jashtëm ishte i kompletuar në të gjitha detajet, duke filluar nga tavolina, ndriçimi, vendosja e televizorëve LED dhe pemës shumëngjyshe. E gjitha kjo për të pritur të ftuarit e rëndësishëm nga bota e politikës, biznesit, kulturës e muzikës. Nuk mungonin as të ftuarit nga bota e medias dhe ekonomisë. Brëma filloi me një fjalë të shkurtër për historinë e një të vazhdimit të këtij biznesi, me si autori e Verma Lici e një të vazhdimit të kushtos i në të 5 vjetë, që pason me Hotel Park. Fjallën e ti për shëndetse për nari gjemar pas të kjo është një korallë e ti dhe familjes. Ai teksoj se për balë venit të hotelit ka masuar të notojnë duke o partë të rrë, dhe uroj që pasar në si të shkutë familje të notojnë drejtë të shkutë. Më pas fjallimit për shëndetse se hapi një performansë në e të nëllësh me akrobatike që zi paleri për gjithëshin e rrurin dhe hotelit ritual de vita și îngrijire. Pronarët e Hotel Park undanë për shtypjet më të mira për mbrëmjen dhe të kënaqur nga mbështetja e madhe që patën nga të gjithë të ftuarit. Drejt me u tregu, unë e pakës edhe u befasoa, pozitivisht nuk prita që kam e pas aq njerëz, po kjo e tregon interesimin, e tregon miqësinë, e tregon që do të thonë Gemaku ka shoqëri, ka njerëz që i respektojnë. Djali i Enver Maliqit përveç përshtypjeve për festën tregon edhe për përgjegjësitë që pasojnë. Faleminderit të gjithë njerëzve që kanë ardhur me na respektu, dhe çasi popullat e bukur për ata dhe kanë ndërtu. Si me shumë me pas kënaqësi na me gjithë ju, edhe me gjithë kretin që kanë ardhur me na respektu.
Normalisht me hapjen e këtij hoteli rritet edhe përgjithësia e familjes, por edhe juaja personalisht, si ndjeni ju para kësaj rrugë të re, le të themi. Normal, përgjithësisë nuk i iki asnjëherë, përgjithësia është e madhe, po edhe satisfaksioni është i madh. Të veshur si pas kodit, elegant dhe klasik, të ftuarit ndan përshtypjet e tyre me ne për Hotel Park. Si po kaloni sonte? Si mund të kalojmë me një familje kaq të ngroftë dhe me një ambient që na servon i madhi jonë Enver Maliqi, të cilin ajo, ai mendoj që është personazh edhe nuk ta them biznismen me që se është shumë klishe, duhet them një person që neve rinia duhet ta marrim për shembull. Ku them që është pa konkurencë, vendi më i mirë, jo vetëm në Shkup, po edhe në të tërë Maqedoni. Investimet gjithmonë i bën në kohën e duhur, i bën në trend me kërkesat e tregut, dhe një objekt i tillë i ka munguar Shkupit tashmë e ka. Unë them sincerisht nuk e kam pa gjithë hotelin, nuk dyshojnë kualitetet e njerëzve që njoftë që kanë investu dhe që kanë kriju këtë punë, dhe kështu që nga fillimi është një fjalë popullore që thënë që dita shivat nga mëngjesi, dhe kështu që hoteli u pa që nga hyrja. Në ambientet e jashtme, stafi i kamarierve ishte në gatishmëri të plot për t'i bërë të ftuarit të ndjen rehatshëm dhe t'i shërbejnë me pije dhe kokteje të mrekullueshme të cilat ishin vendosur cep në cep të ambientit, pije shumë gjyshe, ushqime interesante dhe të lloj-llojshme që ishte menyja e hajës për këtë ceremoni hapse. Tingujt e orkestrës i shoqëruan të ftuari gjatë gjithë mbrëmjes, të cilët dukshëm e shuan këtë mbrëmje glamuroze.